Çështja me Maqedoninë e Veriut ishte mjegulla që po zbriste në hapësirën publike me të vetmin qëllim për të rrëzuar qeverinë për të vjedhur miliarda. Unë do të them të gjithë shteteve të BE-s sot, derisa Asambleja Kombëtare të marrë një vendim, qëndrimi i Bullgarisë mbetet ashtu siç është. Unë i kam premtuar popullit bullgar se vendimi duhet të merret nga parlamenti. Më pëlqen propozimi francez. Aktualisht ne kemi një moment historik me këtë propozim për të mbrojtur interesin bullgar për një kohë shumë të gjatë dhe nuk mund të lejojmë që ta humbasim.